Organizata Komunale e Pensionistëve në Prizren njofton lidhur me aplikimin e pensionistëve kontribut pagus ku kryetari kësaj shoqate Musa Urganxhiu përmes një njoftimi për media bënte ditur për të gjithë pensionistët kontribut pagus që i përkasin komunës së Prizrenit dhe përmes organizatës komunale të pensionistëve dhe invalidëve të punës në Prizren për dorëzimin e dokumentacionit për kategorizimin e pensioneve në përgatitjen e dokumenteve plotësuese për kategorinë 2, 3 dhe 4. Me këtë rast, duhet original diploma shkollore për kategorinë e 2, diploma e shkollës së mesme, për kategorinë e 3, diploma e shkollës së lartë dhe për kategorinë e 4, diploma e arsimit universitar. Me këtë rast duhet edhe ekstrati, gjithsesi certifikata e lindjes, pastaj fotokopia e letrës njoftimit. Për kategorinë e parë nuk ka nevojë të dorëzohen certifikatat shkollore. Këto dokumente duhet të përgatiten deri me datën 18 janar 2016 kur fillon identifikimi dhe dorëzohen në qendrën e Ministrisë për Punë dhe Mirëqenie Sociale, gjithsesi në degën e Prizrenit ku afati i dorëzimit të këtyre dokumenteve do të zgjat deri në fund të muajit shkurt 2016, bën të njohur kryetari i kësaj shoqate Musa Urganxhiu.